Për më shumë se 2 muaj, ky ka qenë vendi që ka jetuar 76 vjeçaria Petrite Xhaferi dhe vajza e saj. Channel One ka qenë televizioni i parë që ka bërë publik këtë rast. Ndërkohë, pa kom bas këti sensibilizimi, le të shikojmë se si është gjendja e këtyre dy grave. Dy javë më pas, jeta e të moshuarës dhe vajzës së saj ka ndryshuar pasi ato u rikthyen në shtëpinë e tyre, e cila ndonë se shkatruar, i jep nën Petrites ngrohtësinë e munguar prej 3 muajsh. Muret e rënuara të shtëpisë nuk mund t'ja heqin buzëqeshjen 76 vjeçares. Pas sensibilizimit që Channel One bëri për problematikën e nën Petrite Xhaferi dhe vajzës së saj, të cilat prej më shumë se 2 muajsh qëndruan në qiell të hapur, ne jemi rikthyer përsëri dhe ato janë në shtëpinë e tyre. Tashmë në sytë e nën Petrites nuk shikohen më lot hidhërimi, po vetëm lot gëzimi. Tani që e moshuara ka një çatim mbi kokë, nuk harron të falenderojë të gjithë ata që kontribuan për zgjidhjen e problemit të saj. Falenderoj gjithë ata që u munduan për ta zgjidhur këtë çështje. Unë tashti nuk do t'i kujtoj më këto që shkuan, po do heci përpara me sa të ke mundësi, e sa të ma jap Zoti jetën, ta jetoj ashtu siç është, se dhe unë e dua jetën. Nën Petritja po mundohet të harrojë muajt e ferit që jetoj në të ftohtë dhe pohon se gëzimi që ajo ndjen nuk ka fjalë të përshkruhet. Nuk e di, të kem krahë edhe fluturaj. Edhe muret më duke si kur më flasin. Më thonë, Petritje, tani duhet të roshtë ca kohë. Ska ku të vejgës jemë e ma. Edhe shpirti më kjesh brënda. Ndërko, me bindi që drejtësia shqiptare do të ndimoj të dyja gratë, ato po ndjekin të gjithë procedurat ligjore për të bërë privatizimin e banesës në të cilën kanë jetuar për 60 vjetë.